sytë e shmë në tregje për të parë së bashku atë se çfarë po ndodhë për masat. Ndërkohë edhe sot vetë ministri Lesha i tha se dronet që do të ngrihen do të kenë prioritet të tregje. Tregje sepse aty ne kemi patur problematika. Në fakt u shtuan masa sepse ka një mënyrë dezinfektimi në fakt dhe janë vendosur disa rrath dhe policia ka qenë herë pasere, por kjo nuk është bërë mundur në të gjitha tregjet e kryeqytetit. Me dronën ndoshta edhe mund të monitorohet. Ndërkohë në këtë moment ne do të jemi të zhvendosur tek Vasil Çanto aty ku kemi një treg i cili dhe ai frekuentohet me Eliza Gjediku. Në fakt fillimisht përshëndetemi së bashku Eliza. Dhe flasim për masat. Më pas bijem dakord që do të fokusohemi pak tek konsumi, produktet që blien, si luhaten çmimet. Por fillimisht a respektohen masat aty edhe me kamera, edhe me pamje dhe me koment? Aida, në fakt, do t'a filloja si fillim me pjesën e tregut të kombinatit, i cili një javë më parë u konsiderua si një vatre e rrezikshme për përhapjen e COVID-19, për shkak se qytetarët dyndeshin dhe nuk respektonin asnjë nga rregullat e kërkuara nga shteti. Por ditën e sot, me vlen të theksohet që numri i qytetarëve që ishte në tregun e kombinatit ishte tepër i reduktuar. Kjo për shkak edhe të masave të rrepta të sigurisë që janë marrë në tregun e kombinatit, po ashtu edhe për shkak se është zgjatur edhe fasha orare. Dhe tashmë qytetarët do të kenë mundësinë që të blejnë deri në orën 5:30 të pasdites dhe nuk do t'ju duhet të dynden në atë orarin 12:30 deri në orën 12:45 minuta, siç ndodhte disa ditë më parë, ku të gjithë dyndeshin nëpër tregje për të marrë produktet ushqimore. Ndërsa jemi zhvendosur më pas në disa tregje të tjera ku situata vlen të theksohet se është më e qetë krahasuar me një javë më parë ku qytetarët nuk respektonin masat e sigurisë dhe vinin në rrezik jo vetëm shëndetin e tyre, por edhe të familjarëve. Në tregun ku ne ndodhemi aktualisht në zonën e Vasil Çantos në kryeqytet, vlen të theksohet se nuk ka shumë qytetarë që kanë zgjedhur të bëjnë pazarin pikërisht në këtë treg, pasi pjesa më e madhe e tezgave që janë aktualisht në tregun ku ne ndodhemi, që është treg fruta perimesh, janë pa qytetarë. Kjo vlen të theksohet se këtu mund të ketë ndikuar jo vetëm masat e marra nga qeveria, por edhe fakti që sot do të lejohet të blen edhe me një orar më të zgjatur. Ndërkohë, ka edhe nga ata qytetarë që kanë vendosur të mbledhin produktet e tyre, duke ju bindur aty orarit të mëparshëm, në fakt kur edhe ishin mësuar që të tregtonin nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 13 ditës, ku më pas mbyllin edhe biznesin e tyre. Ne do të tentojmë të marrim zëra nga qytetarët, pasi në tregun e kombinatit, jashtë kamerave, tregtarët thonë se qytetarët tashmë, numri i qytetarëve që vinë për të blerë është tepër i reduktuar, kjo për shkak se policia në hyrje të tregut ju kërkon autorizim dhe në rast se ato nuk disponojnë autorizimin nga ana e shtetit, nuk lejohet që të futen në treg për të bërë pazarin. Ne kemi patur edhe një rast sot në tregun e kombinatit që e kemi të filmuar edhe me pamje ku një zotrik ishte pa autorizim dhe nuk lejua që të fute në tregun e kombinatit. Ndërkohë tani do të mundohemi të pyesim ndonjë nga tregtarët se si ka ndikuar fasha e orare tek ata, pavarësisht se siç mund ta shohim ata po e mbyllin tezgën e tyre dhe për t'ju bindur aty orarit të mëparshëm. Tentojmë që të flasim me zotrin. Po. Zotrin, ka ndikuar pozitivisht fasha e re orare të tregtia sot? Po, pa tjetër. Sa do të rrisë? Keni pasur më shumë shitje sot? Ka pat, më të në këto ditë. Po, shikoj që ju po e mbyllni tezgën. Ka pat shitje. Në krahasim me ditët e tjera ka pasur shitje më tepër. I kanë respektuar qytetarët ato rregullat? Patjetër, gjitha rregullat janë respektuar. Me distancën, me... Çfarë blejnë kryesisht qytetarët? Po sallat. Janë më shumë të tërhiqur tek produktet e vendit dhe që janë edhe të sezonit? Po, në atë vendit, në mall i vendit. Ka pasur pak ankesa nga qytetarët që çmimet janë rritur disi. Ç'mund të na thoni për këtë? Po, ajo varet edhe në tregtat e shumicës. Në këto ditë që ju keni qenë këtu gjatë kësaj periudhe që jeni edhe në karantinë, le të theksohet, jemi pak të izoluar. Keni pasur mungesë të produkteve që nuk i keni gjetur as në pikat e shumicës? Ka patur. Mall ka patur. Të gjitha mallet kanë qenë. Nuk ka patur.
Komplet, nuk ka pat mungese. S'ka pat. Po ju pse keni zgjedhur ta mbyllni në këtë orar? Nuk do të vazhdoni. Mallin që patëm e shitëm. Po, krahasuar me ditët e kaluara, kur orari ishte 5:01, dhe krahasuar me ditën e sotme, si ka qenë numri i qytetarëve? Ka patur më shumë, në ora 11 deri në 12 ka patur më qarkullim, më shumë njerëz. Në vlerje. Aida, do të kalëm edhe tek të tregtarët e tjerë, pasi si shumë të shumë duket sikur është shumë qetësi. Është shumë qetësi aty, edhe pse orari është zgjatur, dhe në fakt ky treg ka qëndruar gjatë gjithë kohës në kushte normale, ka qenë i hapur paktën djerin time, ajsa unë e kam frekuentuar. Po, tregu ku ne ndodhemi aktualisht ka qenë gjithë periudhës e karantinës i hapur. Ka patur masa sigurie, pasi në hyrje të tregut ndodhen forca policie dhe forcat ushtarake që bëjnë të mundur edhe distancimin e qytetarëve, të cilët në ndonjë moment mund të mos respektojnë atë distancimin social, por në tërësi në këtë pikë ne ndodhemi aktualisht, gjendja është shumë qetësi, ndërsa sa i takon çmimeve ka pak luhatje krahasuar me ditët e kaluara, por mbeten gjithsesi mbeten në nivel më të reduktuar se në ditët e para kur u përhap edhe koronavirusi. Për shkak se në ditët e para pak tek frutat, tek portokallet, se tani është folur ai shumë për vitaminën C dhe ka pasur një blerje për portokalle, deri në historinë këtë kemi, historinë këtë kemi parë, po çfarë ndodh sa çmimi aty? Portokallet e vendit, siç mund ta shikojmë nga tabela që është vendosur, sot janë me 120 lekë. Ndërkohë më matan, portokallet janë me çmim 160 lekë dhe vlen të theksohet se këto janë portokalle që janë të ardhura nga importi, duke qenë se kanë edhe çmim më të lartë dhe kostoja nga vendi i huaj që vjen dhe më pas tregohet në vendin tonë është disi edhe më e lartë, ndërsa portokalle që e prodhohen në vendin tonë kanë çmimin 120 lekë. Ky çmim ka lëvizur më pak gjatë fundjavës. Kë preferojnë më shumë? Mi pyet pak kë preferojnë më shumë? Qytetarët? Po, do të mundohemi të pyesim ndonjë tregtar tjetër, pasi edhe numri i tregtarëve është disi i reduktuar. Zotri, si kanë ecur shi? Siç mund ta shohim Aida, pjesa më e madhe e tregut është thuajse e mbyllur në këtë momente, pasi shumica e tezgave janë të mbyllura. Kjo për shkak edhe se qytetarët, siç tha edhe zotria, e kanë mbaruar atë mallin që kishin vlerë për ditën e sotme. Edhe duket në fakt. Gjithashtu zonjë, falni. Çfarë kërkojnë kryesisht qytetarët në këto ditë? Përdo? Çfarë kërkojnë të blejnë më së shumë të qytetarët këto? Sërzavatët që gatuajnë për shtëpi. Frutin e marrin. Çfarë frutash marrin? Portokallin, limonin, një ato të lëngshmët. Një lule shtrydhe, një portokall. Po, nga perimet cilat zgjedhin më së shumë këto? Tani që kanë dalë mashurkat, sezoni mashurkave, jo bizilia. Të ndryshme, domatja e vendit e gjitha me radhë. Ju si e shikoni fashën e re orare? Që do t'je deri në orën 5:30. Më mirë t'ishe si që ishte herën e parë, deri në orën 1. Se e njëjta punë është, ne rrim kotë. Ja, sot për shikojmë e tregu bosh kotë. Dhe pat një orar për shembull ditën e sot me që pati më shumë qytetar, ja. Sepse po shikoj që tani... Ja, ja. Po ja, e një. Kaluara, kishte më shumë se sot? Fundi javës meri qik më tepër qytetar. Fundi javë. Në fakt, të fundi javë, do kemi dy ditë që ti do jenë të bllokuara, e shtuna dhe e diela. Si e shikoni këtë vendi? Mua s'më pëlqen me thënë drejtën, të ngjeshen gjithë qytetarët, se kemi qik zakoneve, grumullohemi në përvënde, se ha se do ngelim pa gjë, po ka sa duash. Po ta marim në një krasim, le themi, me periudhën që nuk ishte koronavirusi. Ka ndryshuar fitimi juaj? Shqipja po, ka ndryshuar diçka.
ka ndryshuar pak. Po çmimet, sepse kemi pasur ankesa nga qytetarët që çmimet janë të çmimet sezonin gjithmonë ku dalin zarzavatet e reja, fillimi gjithmonë është i shtrejt. Pastaj vjen duke rënë gradualisht. Vjen lule brokoli kanë qenë çikë shtrejt. Se nuk e ka sezonin. 3000 lek sot, që po flasim 3000 lek. Ditën e shtunë ka qenë 4000 lek. Sa keni pasur në një shqetësim sepse edhe ata janë kritikuar se mund të kemë po shumica limoni ato që ishin me fjalë që e ngrenin diçka çmimin hase pa ecë. 2500 lek kilja. Edhe në çfarë çmimi i shkollës që ishte çmimi më i lartë që ka pasur? 3000 lek. Nuk ka lëvizur më shumë. 3000 lek ka qenë shumëta. 2800 3000, flas për cilësinë e parë se ka lloj çmimi. A i ka munguar ndo një dit, ndo një produkt në tezën tuaj që e keni kërkuar dhe nuk e keni gjetur? Ja, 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 se kemi qenë të përdit që në punë dhe s'na ka munguar asë një gjë. S'na ka munguar, vetëm diçka i qikë qmimi, se lushnja e ndërpreu njëherë, nuk vinin që të gjithë se s'kishin leje. Edhe kaq. Aida? Po, sheshat... Si që tha edhe vetë zonja, ka edhe nga... Ka edhe nga ta trektarë në fakt që shprehen se është më mirë orari i parë, ku qytetarët vinin produkte dhe më pas largoheshin dhe mbyllej orari. Ndërsa tashmë edhe numri i qytetarëve është reduktuar vend të theksohet edhe të gjitha ata që zbatojnë atë fashën e parë orare, për shembull deri në orën 12:30 deri në orën 12:45 minuta, tashmë i bie që tregtarët të qëndrojnë kot, siç tha zonja, pasi nuk ka më as qytetarë të tjerë që vinë për të vlerë. Ndërsa piku i fluksit të qytetarëve, siç ndodh edhe gjithmonë, jo vetëm në ditët e karantinës, Eliza, është fundjava. Por këtë fundjavë kanë përshtypje një regjim të ri, pasi ka përshtypje në fakt se jemi edhe një sjellje që është mësuar dhe që është aplikuar nga qytetarët. Dhe sot është vetëm dita e parë, çdo të thotë, ndoshta në ditët në vijim, që të mos krijohet ky lloj fluksi, sepse ne e kemi parë, do të ketë nga ata që do të zgjidhen që dalin edhe në drekë, do të dalin ndoshta edhe në orët e pasdites, sepse të mbarojnë edhe punën që është deri në orën 13, do të kthehen nëpër tregje. Por urojmë që gjithë kjo, ky shqetësim që ne dëgjuam nga tregtarët, që do të ishte mirë që ishte deri në orën 13, sepse mbaronin punën dhe shkonin në shtëpi, mos të vijoj këshu, por të shtrihet dhe të mos ketë dyndje për të blerë në ato orë, pra se ne pamë kemi konstatuar dhe në raportimet që ne kemi patur së bashku, që dyndeshin sepse mbyllesh në orën 13. Kështu që besoj dhe kjo do të jetë vetëm sa për sot, pra që është çështje instinkti që ka blerje deri tani dhe më pas një pjesë të largohen, sepse do duhet që ndoshta edhe klientët të zgjedhin fasha orare ku nuk ka shumë njerëz për të ruajtur distancimin social, se për këtë bëhet e gjitha kjo. Pa dyshim Aida, sepse vendimi i paralajmëruar nga qeveria ka dalë vetëm mbrëmjen e djeshme që është edhe zyrtarizuar, është publikuar në platformën zyrtare që tashmë do të përshtatemi me një fashë të re orare, pavarësisht se do të jemi po ashtu me autorizim siç ka ndodhur edhe më parë. Por ndoshta ka edhe nga ata qytetarë që ende nuk e kanë marrë informacionin që mund të lejohet edhe për te këtij orari, po ashtu ka edhe subjekte që janë biznese që kanë të punësuar dhe që ju lejohet aktiviteti si që janë ato ndërmarrjet prodhuese, që e kanë përshtatur orarin e punonjësve tashmë me një fashë tjetër orare, po i përshtatën orarit të mëparshëm, duke filluar për shembull në ora 7:30 të mëngjesit deri në orën 15:30 të pasdites, ose nga ora 8 të mëngjesit deri në orën 16:00. Pra, edhe kjo mund të ndikoj tek redukimi i numrit të qytetarëve që janë aktualisht në për tregje, sepse duke bërë edhe këtë normalizimin e ndërmarrjeve që janë aktualisht funksionale, reduktohet edhe numri i qytetarëve. Duhet parë fakt edhe pjesa nga ora 15:30 deri në orën 16:30, pasi janë edhe këto dy orare që edhe qytetarët e tjerë, kryesisht nga fasonerit, call centerat apo e ndërmarrjet të tjera të provimit të ujit, që lejnë punën në këto dy orare dhe më pas do t'i drejtohen tregjeve, siç ka ndodhur në ditët e kaluara që ata linin punën në orën 12:30 dhe më pas i drejtoheshin tregjeve. Duke qenë se ndryshimi ka pësuar me ndryshim tjetër, ndryshimi fashës orare ka ndryshuar, ka çuar edhe në ndryshimin e fashës orare të shumë ndërmarrjeve që kanë të punësuar aktualisht dhe që fillojnë aktivitetin, ndikon drejt për së drejtë edhe tek numri i reduktuar i qytetarëve që janë si në rrugë ashtu edhe në tregje. Ndërsa për sa i përket çmimit, ja po të shikojmë të marrim produkte që janë aktualisht të vendit. Tani aty në tabela, Aliza, në tabelë ti e di shumë mirë, duhet shkruaj domate,
italiane, domate vëndi ose portokall grek, besoj i kanë dhe këto se ne përcjellim lajme tjera dhe harrojmë disa pra gjëra që duhet jenë standard. Aida, është me drejt kjo që thua, por në fakt ky element që është i rëndësishëm, në fakt kryesisht zbatohet në përmarkete dhe supermarkete. Ndërsa sa i takon tregjeve, mjaftohen vetëm me faktin që ky produkt, zarve zavatet e patateve, vin nga Kuksi dhe nuk e kanë të afishuar çmimin aktualisht se në çfarë vlere shiten për tregtarët. Më te kemi frutat mollët, që dhe që mjaftohen vetëm me faktin që është prodhim vendi dhe që kushton 100 lek. Më te ka përsëri një produkt i mollës, por që është i cilësis tjetër, që ka çmimin 130 lek, por nuk saktësohet se nga vjen. Ku vend është prodhuar apo se nga vjen, a është produkt importi, por mund tjetë edhe produkt i vendit. Po ashtu kemi më te mollë tjetër që ka çmimin 160 lek, edhe më te kemi përsëri mollë me çmimin 60 lek, që ky është edhe në fakt produkti që shitet më së shumti edhe në për supermarkete dhe jo vetëm në për tregje. Ndërsa sa të akon emrave se nga cili shtet vin, ja, duke që janë produktet e certifikuara, pasi kanë edhe punën e sigurisë që i identifikon se cila ka qenë kompania prodhuese, po pa dashur të hyjmë në emrat subjekteve private, nuk respektohet, dhe themi thelbësisht, kjo mas, këto elemente që janë edhe thelbësore, por që ndikojnë tani e fundit fare cilësia e produktit. E fundit fare se të trajtosh tregjet, mundrim edhe një orë së bashku, po duhet të ecim fakt edhe me reklamat. A kanë maskat ja pash një herë tregtarëve, por a kanë dorashka dhe a kujdesen për paketimin e produkteve, se u tha që u shtua dhe si element që ato duhet jenë të paketuara nga tregtarët në rastin kur ne jemi me pandemi. Sa i takon masave të mbrojtëse personale, dhe të theksoj që janë të pajisur, kryesisht shumica e tregtarëve janë të pajisur edhe me masat mbrojtëse si maska, ashtu edhe dorezat. Ndërkohë, sa i takon vendimit tjetër të autoritetit kombëtar të ushqimit që të mbulohen produktet dhe të mos lejohet kontakti si qytetarit ashtu edhe i tregtarit me produkte që tregtohen, nuk respektohet. Nuk respektohet pasi siç më ta shohim, të gjitha tezgat den të theksohet në këtë treg, ku ne ndodhemi aktualisht, por jo vetëm këtu. Pasi edhe në tregjet e tjera, ku ne kemi shkuar, nuk respektohet vendimi i AKU-s për t'i mbuluar me qese apo me plasmas produkte si ato frutat, po ashtu edhe perimet, në mënyrë që të mos kemi kontakt dhe spërklat të mos mbërrin deri tek produkte që ne konsumojmë, por që me sa duket është një vendimi vështirë për t'u zbatuar, pasi këtu nuk mund të ndajmë fajtor se nga cila anon, pasi edhe qytetarët, në qofë se nuk e marrin produktin vetë, të vendosin vetë në qeset e tyre, ndryshe nuk funksionon. Për këtë arsye, ndoshta është dhe kjo një arsye sepse që nuk është implementuar ky vendim, por që do ishte mirë, pasi në ditët e para në fakt, u implementua ky vendim, pasi në disa tregje vendosën qese plasmas për t'imbuluar produktet. Faleminderit Eliza për gjithsa solle në vëmendje. Ka interes në fakt, kemi parë dhe çmimet, kuptojmë edhe sa abuzohet në përlagje, duke parë në fakt edhe çmimet të cilat janë në tregje. Mirë. Ndërkohë, do doja që të jemi pak të fokusuar tek një moment tjetër, ka të bëjë me Covid, jo me kollën time, por me Covid, dhe ka të bëjë pikërisht me një aplikacion cilin e keni në shqiptarja.com. Aty do të gjeni edhe të gjitha informacionet të cilat lidhen pra me Covid në Shqipëri. Është pra një moment ku ju mund të informoheni në kohë reale, ja ku janë gjitha të dhënat, madje keni me grafiqe, keni rastet në total, rastet e reja, rastet aktive, rastet e shëruara, testet bëra sot, testet në total, vdekje sot, vdekje në total. Ja ku kemi dhe grafikun, janë në grafiqe si pas grup moshave. Ndërko, mund nga vizitoni pra përveç në këtë moment, por në Shqiptarja.com në kujtoj se mund të keni dhe informacione tjera të ditës nga vëndi, rajoni dhe bota i keni gjitha të pasqyruara në kohë reale. Aty që mund nga vizitoni në çdo kohë dhe gjeni pra gjitha informacione kryesore hapa sapi, ja ku jemi dhe njëherë me Shqiptarja.com. Ndërko,
Shkëputemi pak, shkojmë reklama, ju mos u largoni, pas pak ne do të jemi tek Spitali Traumës, do të kemi dhe intervista të cilat janë zhvilluar me mjek, por pas reklamave.